Kultivuesit e kastravecit në serat e suknjë në Roskovec po marrin goditje në radhës. Për disa ditë me radhë, çmimi i shitjes arriti në 30 lek për kilogram ose 50% nën kosto. Si pas kultivuesve, kjo situatë bëri që vjelja për një javë të ndërpritet, deri në arritje në një marrëveshje me pikat e grumbullimit që operojnë në zonë, të cilat u dakordsuan që fermerve tua marrin prodhimin me jo më pak se 50 lek për kilogram. Por si pas tyre, edhe ky çmim nuk është i favorshëm për balkostove të larta të prodhimit, tekse kanë theksuar se nëse do të ketë sërish luhatje të çmimit, prodhimin do ta vjelin dhe do ta lënë të kalbet. Mirë, me para 3-4 ditësh kemi rënë dakord me pikat e grumbullimit, nuk do vilim kastravec nën 500 lek. Nëse çmimi arrin 400 do ta vilim, do ta hedhim poshtë. Nuk vilim nën 500 lek. Se jemi nën kosto, dhe 500 lek jemi nën kosto. E stopon vilin, shumë faleminderit disa pikave të grumbullimit që bashkëpunuan me neve dhe thanë që ne nuk marrim nën 500 lek. Disa pika grumbullimi, jo të gjitha. Në ulin e çmimit ndikon ngroja globale. Bën shumë ngrohtë, temperaturat e larta. Edhe tregu ka shumë mall. Mos e hedhin fare jo pikat e grumbullimit, jo kështu se edhe ata kanë vërtetësitë e tyre tek pjesë e punës. Tregun kryesisht si e siguroni? Në për pikat e grumbullimit, se ne punojmë vetëm për eksport. Ne nuk ky kastravec ikën vetëm jashtë. Nuk shitet këtu në treg vendit. Është kastravec për eksport. Me këto çmime neve të marrim lekët tona. Nuk do ham dot as buk. Sepse dëgjojmë shumë njerëz në Shqipëri përdorin pesticide, përdorin kështu. Ky është kastravec, unë jap fëmijëve të mi këtë. Është kastravec bio. Bio, po është brenda normave. Çmim nuk kemi fare. Ka qenë çmimi me 300 lek. Vjet në KK ka qenë 1000 lek. Këta do dalin jashtë përdorimit. Do marrin kemt e do t'ikin. Janë pikë të dobë një. Ku do vëmë? Këta s'po lajnë do të shpenzimet. Na do vëmë popli. Edhe thonë këta pse ikën Greqi, pse në ikën Itali. Do ikën tërë njerëzit. Ska ku do vëmë me. Sezoni i vjeljes ka nisur një muaj më parë në këtë zonë të njohur për kultivimin e prodhimeve në sera. Ndërkohë që gjithë prodhimi shkon për eksport jo vetëm në tregjet e vendeve të Ballkanit, por edhe atyre të Evropës. Në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, çmimi i shitjes së kastravecit arriti mbi 100 lek për kilogram, duke shënuar një sezon fitimprurës për kultivuesit, ndërsa ky vit duket se do të jetë ndër më të vështirët, teksa i drejtohen për ndihmë Ministrisë së Bujqësisë.